Ah, po, në këtë shtëpi qefi është i pari. Agapi, do vish ti apo të filloj vetëm unë? Intuita më largohet, si gjela të kjo shumë ftohet. E ka fjallën burra, si njojna. Burra, burra. Ke në gjithë nata që më provokon. Me ta shikime, me ta gjeste. Ma falë, ku do flionë sonte? Këtu jo njerë, kjo është doma Edit dhe grave të ti. Nuk do thymë qafën e të shimë vetëm për të botë dashurinë, gotës. Mos më bëjtë po kjo ka. Mani, mani, ua. Mami, qa ke? Tanga janë. Ua, qa ke një shumë të isti?